Unë Belin Këlliçi sot para jush po ju them që unë do të dëmshpërblej të gjithë banorët të cilve Erjon Veliaj u ka prish shtëpiat. Ky ishte zotimi para banorëve të zonës së 5 Majit i Belin Këlliçit që kërkon drejtimin e Bashkisë së Tiranës si përfaqësues i Partisë Demokratike. Ky është detyrim ligjor, të detyron ligji. Bashkia duhet ishte këtu me ju për ta zgjidhur këtë çështje, për gjetur një mënyrë për ta zgjidhur. Dhe kur ikin shqiptarët me gomone në Angli, ikin me gomone në një vend dhe kërkojnë azil, i merr shteti dhe i siguron një shtëpi, i siguron një stre, i fut diku, nuk i lën në rrugë. Ndërkohë shteti jot, që e ka për detyrë të sjell padromën të nxjerr me gaz nga shtëpia jote në vendin tënd, në tokën tënde. Dëgjoi shqetësimet e banorëve që ende nuk kanë informacion se kur do t'i marrin shtëpitë e tyre, e njoftoi se ata do të kenë përfaqësuesit e tyre në Këshillin Bashkiak. Ju edhe si grup interesi 5 Maji, Lapraka, Myslim Keta, banorët e Shkozës, të gjithë ata që janë prekur nga rindërtimi dhe nga projektet korruptive të shëmbjes shtëpive, do të kenë përfaqësuesin e tyre në Këshill Bashkiak të dalë me propozim timin. Kandidati për Bashkinë e Tiranës premtoi se zona e 5 Majit do të zhvillohet e nuk do të jetë më një provincë, siç e cilësuan vet banorët.